me trajnerin e Vllaznisë Futsall Bujar Celufaj, përsëri barazim, profesor, barazim i dytë rradhësi. Ndoshta jo shumë i pëlqyeshëm këtë barazim i sotëm. Patjetër. Me të ndajtën kë sot himë me besimin se do të fitojmë, po vërsi se ishin dosi disa faktorë se nuk në animonin sot. Kishim tre lojtarë, Gjane Gripole, Tafilin, edhe dy tjerë. Edhe fati së ndimoj, po edhe ekipi kundërshtar, normalisht një ekip serios, që ka sportistë si losin, po të sa. U duk një tip rënje në pjesën e dytë, ishit më mirë në të pare? Po të cilësua, dhe thuash më për para si për më një kaj e Gjane, si Gjane Gripole e sportistëve, mësë nëj ata sportistë më cilësua, ata ishin që një kojnë të nëshë. Keni pas pretendime për titullin kampion, por mos fitoria sot me ndoshta e zbej luftin tuaj. Me zbej. Kampionati është i gjatë, por gjithsesi... Mungojnë pikët, profesor, ta themi drejt. Pa tjetër. Në shë rrallë, profesor? Me Tiranën... Tiranë është ekipi vendit parë dhe pretendent, normal. Por në nuk hekëm dorë. Po di sëtëm se na neshet bugra këmë bojmë edhe fati është pjesë e lojës që 30 sekunda pa marru në roja, hangë me gollë. Këtë qartë nga tifozët për mos më bajti në avantajit? Që të mos... Këtë e ka sporti, këtë është një sport që luet shpet, luet ofër, edhe ata pa janë e futbol të malë edhe hupin ekipin minutet fundit, e jamë në futsal, se është... Për në qishë mërë që prania atyre vazhdo në tjetë në mbështetit e skuadës? Na jena optimist nuk dërzona me të ndajden, në pavarësi se pikve, neshe kuadrët është. Janë edhe 10 neshe. Gjithë si, unë të thoshe më për para, për mu ka një ku gjanë e Gripole e sportisave. Sukses. Faleminderit.